الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا. Falënderime dhe lavdërimat i takojnë Allahut të juosit të gjithësisë. Vetëm Allahun e adhurojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe mëshirë kërkojmë. Salavatet, selamet, për shëndetit tona më të përzemërta, ja dërgojnë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes ti të pastër, shokët të ti të ndershëm, dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. E lusë Allahun azza wa jall, me emrat e ti të bukur dhe atributet e ti të larta, në bëj edhe neve prej pasuzve dhe ndjekësve të rrugës Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Të nderuar gjematli, jemi duke jetu në jetë të sprovave. Jemi duke jetu një botë të halleve, të dërteve dhe të peripecive të ndryshme. Çdo njeri sprovohet dhe çdo njeri i ka hallat dhe dërtet dhe problemet e veta. Dikush nuk ka pasuri. Dikush tjetër ka shumë pasuri. Dhe që të dyja janë sprova. Dikush ka fëmijë e dikush tjetër nuk ka fëmijë. Dhe që të dyja gjendjet për njeriu janë sprova. Dikush nuk ka punë e dikush tjetër ka shumë punë. Dikush nuk ka shëndet e dikush tjetër është shumë i shëndetshëm. E të tjera, e të tjera. Dhe gjitha këto sprova nuk i kalon mirë vetëm se besimtari. Vetëm se ai i cili nënshtrohet Allahut azza wa jall. Vetëm se ai i cili e njeh krijuesin e tij dhe e di lidhjet që duhet me pas me Allahun me krijuesin e tij. Nuk i kalon mirë këto sprova vetëm se besimtari i cili i përullët Allahut azza wa jall vazhdimisht. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith të cilin e transmeton Imam Muslimi thot: "Ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kulluhu lahu khayr. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil-mu'min. In asabathu sarra shakara fa kanat khayran lahu. Wa in asabathu darra sabara fa kanat khayran lahu." E çuditshme thot është çështja e besimtarit. E gjithë çështja e tij është hajër dhe mirë. Nëse i ndodh një e mirë, nëse i ndodh një begati, ai e falenderon Allahun azza wa jall për këtë mirë. Dhe kjo padyshim se është e mirë për ta. Nëse i ndodh një e keqja, i ndodh një paknaqësi, ai duron, bën sabër. Dhe pa dyshim se kjo është e mirë për të. Sepse Allahu azza wa jall të dy gjendjet i don. Allahu i do falënderuesit dhe Allahu i do durimtarët. Pse ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam se kjo i ndodh vetëm besimtarit? Sepse po të i ndodh një jo besimtarit, një njeriu që nuk e njeh Zotin e tij, kur të ndodhë ati një amir, një sukses i madhë, shejtani e mashtron leht, dhe shumë leht mundet me kalu në mendje madhësi. Dhe Allahu azza wa jall nuk i do mendje madhësi. Po të ndodhë jo besimtari, ati njeriu i cili nuk i përullet Allahu azza wa jall, i ndodhë një keqe, a i ankohet vazhdimisht. Dhe ka mundësi që ajo e keqe, mund të aqoj dhe në depresion dhe në vetë vrasje. Dhe Allahu pa dyshim se nuk e do këtë. Një nga njerëzit që është provuar mas shumëti,
dhe me sprova më të rënda ka qenë Ibrahimi a.s. Po të gjitha sprovat i ka kalu për mrekulli. Allahu azza wa jall ka kërku prej besimtarve që ta marrin atë për shembull në kalimin e sprovave dhe në shumë gjëra tjera. Ibrahimi a.s. u sprovu me babën e ti i cili nuk ju përgjigj ftesës e ti në islam. Babën e ka pas i dhujtar, edhe ka qenë prej atyre që i gdhen të idhujt dhe i shiste. Ibrahimi a.s. në format më të mira e thiri që ti besoj Allah të zaudjen, pa i refuzoj dhe nuk e pranoj. Kjo pra një sprov në vete. E hudhe me zjarë për ta djegur për shkak të besimit e ti. Pra Ibrahimin a.s. e hudhe me zjarë. Pse i besoj Allahu të zaudjen? Pse i kundërshtoj idhuj dhe zotat e tyne? Po Allahu të zaudjen e shpëtoj nga kjo sprov. U detyrua të largohet nga vendlinja për shkak të besimit e ti në Allah. Kur më rriti në Egjipt, u sprovua edhe prej aty u largu për të mbrojt derin, moralin dhe fenë e ti. Allahu azza wa jall e sprovoi, nuk i dha fëmi në kohën kur njerëzit kanë dëshirë me pas fëmi. Allahu i dha fëmi vetëm kur u shty gjatë me moshë. Nëse njën nga këto sprova, ma kishtë ndodhur neve, nuk e di, më i miri për besimtarve, a do ta kishte kaluar ashtu si duhet. Pra një për këtyre sprovave, nëse njëri prej neve, njëri prej besimtarve na ndodh, nuk e di, a do ta kishim kaluar me sukses një për këtyre sprovave që sprovu Ibrahimi a.s. Po çka është e sigurt, se një sprovë të Ibrahimit nuk e kishte kaluar asnjë njeri, është sprova kur Allahu azza wa jall e urdhëroi Ibrahimin a.s. me ban kurban djalin e ti për Allah. Allahu azza wa jall e urdhëroi Ibrahimin a.s. që djalin e ti të vetëm që janë dha në pleqni me ban kurban për Allahu azza wa jall. Djalin ti ishte shumë i vogël. Kjo alama e vështirë është për babën. Vetëm me imaginu, vetëm me i thonë fëmijut duhet me të bërë kurban se Allah azza wa jall ka kërku prej meje, është shumë e rëndë edhe shumë e vështirë dhe me dhëna dhe zëna vetëm ku ta mendon. Po i përmend fjalët e Allahut që janë në Kur'an. Thot Allah azza wa jall në surat Safat, فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَنْظُرْ مَادَ të ra. Dhe kur Ismaili a.s. u rrit pak dhe filloj të punoj nga pak, Ibrahimi a.s. i tha, djalit të ti, o birin, unë po të shonë në andër se jam duke të të prejë, dhe andrat e pejgamberve janë urdhë, janë farzët Allah, andrat janë të vërteta për pejgamberet. Nëse pejgamberi e shef një andër, duhet të zbatoj atë. Pra Allah po më urnon që të të presë kurban. Është urdhër i Allah të birim. Shiko qka me ndonë ti. Duhet me bënë këtë punë. Allah mu azze o gjelë po më urnon. Por po të alë që është jenë ty ndonë. Ismaili a.s. ishte fmi, nuk ishte pejgamber Allah. I tha, kale ja ebeti. If'al ma tu'mar, se të gjiduni insha Allahu min as-sabiri. Ismaili tha, o baba im, bëje ato që ka turnon Allahu azza wa jall, zbatoje urdhën Allahu se me siguri do tjetë mirë për ne. Sa i madh ishte Ibrahimi a.s. kur e mori guximin me i thonë djalit të ti do të presë kurban, po sa i madh ishte edhe djalit ti Ismaili a.s. kur i thonë babës, merë thikën dhe mbanë kurban, sepse Allah u ka kërku prej neve. Kjo është një sakrific që nuk ka të ngjashme me asë të tjetër. E pranun që të ty të i nështrohen ligjit të Allahut azza wa jall.
dhe mua do të ngjesh inshallah prej sabërlive me lejen e Allahut. Kështu pra i thot, kështu pra thot Ismaili alayhiselam. Falamma aslama wa tallahu liljabin, e kur ata dy ju dorzuan urdhrit të Allahut dhe e përmbysi djalin me fytyrë katoka. Wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Pa kur u bën gati, Ibrahim e mori djalin për me bën kurban, e mori fikën dhe u bën gati që t'ja pres qafën. Allahu Azza wa Jall e thërret: o Ibrahim, ne e thërritëm Ibrahimin, thot Allahu Azza wa Jall, tash e zbatove urdhrin e Allahut, tash e gjove shpallin time në vend, tash e kalove edhe këtë sprovë të madhe. Dhe kjo është një lehtësim i madh prej Allahut, ne kështu i shpërblejmë të mirët. Inna hadha lahu al-bala'u al-mubin, me të vërtet kjo ishte një sprovë e qartë, me të vërtet kjo ishte një sprovë e rëndë dhe vështirë. Wa fadaynahu bi-dhibhin 'adhim, dhe ne i shpaguam, i ndruam djalin me një të therrur të një kurbani. Pra Ibrahim alayhiselam kur bën gati me bën kurban djalin, Allahu Azza wa Jall i tha e qove urdhin tim në vend dhe ja ndroj me një kurban tjetër. Pra në vend që ta therë djalin, e therri delen. Shpëtoj Ibrahim a.s. dhe shpëtoj djalin i ti, dhe që të dy e kaluan këtë sprov që ishte nga sprovat më të mëdha. Deshën ta zbatojnë urdhin Allahut, po Allahu e liroj nga kjo obligim shumë të vështirë. Kjo ngjarje, kjo që ka ndodhur, daton me këtë ditë, me ditën e sodit, me ditën e Kurban Bajramit. Prej atëherë, në këtë ditë, prehen kurbanat për t'u afruar tek Allahu Azza wa Jall. Dhe kjo, me ndihmën e Allahut, do të vazhdoj deri në ditën e Kiametit. Nga ngjarja e Ibrahimit a.s., nga kjo ngjarje, nga kjo sprovë, mund të nxjerrim mësime të mëdha. Do t'i përmendim vetëm disa. E para, dunjaja është botë e sprovave. Kjo jetë që jemi duke jetu është jetë e sprovave. Nëse duron, do t'i fitojsh të mirat e kësaj dunjas dhe të mirat e ahiretit që janë shumë të mëdha. Sprovat që i kemi ne jam shumë të vogla me krahasim me sprovat e pejgamberëve të Allahut. Kjo duhet na jep forcë, energji që t'i kalojmë ato. Pra kjo ishte një prej sprovave që është sprovu Ibrahimi a.s. Sprovat tona që i kemi sot, në krahasim me këtë sprovë, sa janë? Janë shumë të vogla, janë shumë të thjeshta dhe më të lehta për me i kalu. Këto përmendja këtyre sprovave dhe sprovave të pejgamberëve të tjerë duhet na jep forcë, energji për me i kalu këto sprovat tona si janë vetë vërtet shumë të lehta. Besimtari duke u sprovu, kjo është dobija e tretë, ngritet dhe merr vlerë të madhe tek Allahu Azza wa Jall. Pra kur besimtari sprovohet dhe ai bën sabër, me këtë ngritet tek Allahu Azza wa Jall, i ngritet vlera e tij. E katërta dhe e fundit, pas çdo vështirësie vjen lehtësimi. Pra gjithë e kemi parë gjatë jetës që vinë vështirësitë, po njeriu nuk duhet me unal me u bllokua dhe me mendu vetëm për vështirësitë që po i kalon, sepse mas vështirësisë vjen lehtësimi. Thot Allahu Azza wa Jall në Kur'an: "Fa inna ma'al usri yusra." Me të vërtet mas vështirësisë vjen lehtësimi. Pra edhe mas vështirësisë dhe sprovës që kishte Ibrahimi alayhiselam, i erdhi një gëzim, i erdhi një lehtësi. E lusim Allahun Azza wa Jall të na jep sinqeritet në fjalë dhe në vepra. E lusim Allahun Azza wa Jall t'i udhëzoj të rritë dhe të reja tona. E lusë Allahun Azza wa Jall të na mëshiroj neve dhe të vdekmujt tanë. E lusë Allahun Azza wa Jall të i shëroj të smurët tanë. E lusë Allahun Azza wa Jall të shëroj të gjithë ata që kanë dhimbje dhe smundje të ndryshme,
ta largoj padrejtsin që u bëhet muslimanve në shumë vende të botës. Elus Allahut na bashkoj në të vërtet në librin e Allahut, Kur'anin famlar dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa ghafara Allahu lana wa lakum. Allahu na pastranu të mirat adhurimet që keni bërë deri tash. Allahu na i fal mëkatet tona dhe ju dëshiroj një jetë të mirë, të suksesshme si robër të Allahut. Walhamdulillahi rabbil alamin.